prameno vjehra jem as nanën e vetë se donë. Shumë e kom deru po shumë ka shkel. Kom dasht me mësu mu falë, por zdonë mu falë thot duhet me punu veqë. Përshëndetje leksues, shkruaj nga Facebooku i vllajt. Kam 3 vite martes, kam një djalë e shkolluar me leje vozitjes, por nuk punoj. Kam probleme me vjerën, unë puno pastro, ajo gjithë me nënçmon. Por është shumë plangjike para burrit fol tepër mirë, a kur del ai snalet hiq. Tash martoj kunatin e dhomën nusës, ja lëm poshtë për shkak të nxemjes, a unë nalt me termometel nxena. Tash si të martohet ky, vjehra po hyp nalt afër meje veç se me ma prish rehatin. Kejt po i pranoj por një jo, se po mshkel. E ky burri jem sti a ashtu e kuptua jo, s'po di qysh ta kupton se qfar prindi ka. M'ka demoralizu, burri veç po më thot për 2 vjet menoj me bo shpi. S'është kjo veç me mu kështu. Edhe burri jem nuk e don hiq nanën e vet, bile shumë her ka qudor të nana e vet për me jam shelgojen, se slend zez pa na than. Pra meno vjehra jem as nanën e vet se don. Shumë e kom deru po shumë ka shkel. Kom dasht me mësu mu falë, por zdon mu falë thot duhet me punu veqë. Edi është gjuna, po sti qysh me largu burin, prej këti monstrumi. Vjehri e kunetia shumë të mirë jon krejt, por kjo njeri ish i prisht në zemër, shumë muna fit me bo, ju lus na i këshil se m'ka bo për barna kjo insan. Jom t'u menu me shkute na i hoqë mu largu prej kësaj, se me të vërtet kom me lujt menç. Burri më ndëron më pëqyrë, edhe gjitha vet mi ka blet qka duhet për nëse. Ndërsa vjehra është kësi njeri u vesë qka herandon tokën.